Partia Demokratike ka depozituar dje në SPAK kallëzimin kundër Erjon Veliajt, i cili u kap në flagrancë nga kandidati i opozitës, zoti Belind Këlliçi, në tentativën e vjedhjes së 471 milion lekëve. Erjon Veliaj u tërhoq pasi u kap me presh në dorë, por është detyra e SPAK të hetoj për këtë rast. Në kundërshtim me ligjin e prokurimeve publike, njoftimi i anullimit të tenderit të zbatimit të rrugës Gjon Belushi nuk është publikuar ende në buletinin e njoftimeve publike të APP-s. Një provë dhe fakt tjetër që provon fiktivitetin është se Bashkia e Lavatriqes akoma nuk ka anulluar tenderin e mbikëqyrjes e punimeve të kësaj rruge, si ka mundësi që vazhdon edhe sot të jetë në fuqi tenderi i supervizimit. Ja ku e ka provën SPAK, mjafton t'i dërgoj një kërkesë për konfirmim Agjencisë së Prokurimit Publik, duke e pyetur se në çfarë date është bërë anullimi i tenderit të mësipër. Faktet e mësipërme vërtetojnë vjedhjen që i ngeli në dorë Lavatriqes së Bashkisë dhe rrenat që na tregoi më pas.